Përpara se të nisim një bisedë në studio për këtë çështje, e marrim edhe një tjetër konfirmimin e fundit nga gazetari Besar Bajraktari për atë që ka ndodhur tek ambasada e Serbisë. Atëherë, Besi, edhe një tjetër përshëndetje, mund të themi që kemi të bëjmë një alarm fals apo jo? Plani duke hiqë shiritur. Drini, përshëndetje sërish, si shmë të shini pra dhe policia tashmë është duke hequr edhe perimetrin e sigurisë, ku tashmë është gjithçka është nën kontrol dhe situata është verifikuar, kanë përfunduar kontrollet e policisë në ambientet e selive diplomatike dhe më konkretisht të ambasadës së Serbisë, aty ku dhe ishte dhënë informacioni gjatë telefonatës, të paktën deri më tani ka rezultuar edhe zyrtarisht sipas policisë së kryeqytetit që është një njoftim i rrem, ka qenë një telefonat e rreme në policinë e kryeqytetit që ka alarmuar këtë institucion, por jo vetëm, të cilët gjatë 30 minutave të fundit kanë ushtruar kontrollet e shumta në disa prej mjediseve për të arritur në konkluzion që kemi të bëjmë me një alarm fals. Shërbimet e policisë janë larguar, një pjesë e tyre më konkretisht të forcave RENEA, njësia anti-eksploziv, por edhe antiterrori, sapo janë larguar nga vendi i ngjarjes, le të themi, që kishte edhe një perimetër sigurie deri në këto momente. Janë larguar dhe tashmë janë vetëm forcat e rendit prezent pra në vendit, ku gjatë 30 minutave të fundit ishin nën kontroll dhe nën verifikim të imtësishëm. Nuk kanë çfarëtoja asgjë më shumë se raportimi yt Best. Përshëndes, dhe të urë punë mbar, largohemi nga rruga Ukraina e Lirë nga ku raportoi gazetari Besar Bajraktari.